طالب العلم خذ من نظمي الدررا واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نازين تدروار يمت الليبري ميثودولوجيا سلفة نترايتي من الفتنة الشيخ مشور Hasan al-Salman, kemi arritur tek periudha e fitneve, vendi, burimi, shtimi edhe fundi i tyre. Në dersën e kaluar, na e përmendëm një thënie të Sheikh Meshurit, thotë sikur të kisha pasur fuqi ekzekutive në për xhamia, thotë çdo xhami e kisha lënë nga një hoq më kallëzu për fitnet që mos merra muslimanët në fitne, që më rujt prej fitneve. Edhe njëri nga shokët e pejgamberit alayhisalatu sallam, që është quajtur si sekreti pejgamberit alayhisalatu sallam, ka qenë Hudhejfja. Hudhejfe ibnul Jemani, i cili çdo herë ka pyet pejgamberin alayhisalatu sallam për fitnet. Çdo herë ka pyet për të këqijat. Pse ka pyet për të këqijat dhe jo për të mirat? Po thot nëse nuk e pyet ti për të këqijat, atëherë ti kimi ju ekspozua asaj. Nëse ti nuk i din fitnet, nuk i din të këqije, ti ki mu po pjesë e saj. Par ata arsye të gjithë e pyesnin për të mirën, ky e pyeste për të keqen, që mos merro në ta. Imam Ahmeti për cil nga muslimi për Ebi Bekrate, e ky nga baba e ti, i cili ka thënë, pejgamberi a.s. kaloi pra një njeri ju, hynë në gjami, e pa një njeri duke bërë sejde, duke falë namazë. Shkoj Muhammedi a.s. e fali dy rekate, sa i ka fali, e kryti namazin, kur peshe, akoma ky person sejde. A di shka i tha? Tha, kush e vret këtë person? Subhanallah. Thot, kush e vret këtë person? Namaz. Qot njoni nga të pranishmit, i përvjesh kriht mëngët, edhe qfar, e merë shpatën, e nëzjer pi këllëfit shpatën, i afrohet, edhe thot, ja Resulallah, që shme mytë një njëri që e thot shahadetin, që është musliman. Vazhdojnë Muhammedi a.s. thot, kush e vret këtë person, thot, një person tjetër nga të pranishmit, ungrit, i përvlor, i përvoli, përveshi mëngët, e mori shpatën, e tundi apo, ju dridhdora. Që shme mytë njëri në sejtë, subhanallah. Nuk mëjmë na me mytë njërë në sejtë, sa do i ketë që është, unë e mytë në sejtë, subhanallah. Atër thotë, si mund të avras një njëri që është në sejtë, edhe që dëshmën se nuk ka të adhruar me të drejtë për posë Allahot, dhe se Muhammedi a.s.m. është robë dhe i dërguar i ti. Pas këtyre fjalve, pejgamberi a.s.m. a di që ka thotë? Thotë, betohem në atë që ka në dorë shpirtin tim. Sikur ju ta vrisnit këto. Thot, ky do t'i ishte filimi dhe fundi i fitneve. Si kur ta kishit mytë që ta, s'kish me pas fitne. Dere në kone dhe gjallë, dhe në dhe gjallë. Për këtë hadith dëshmën dhe transmitimi e nesit, ku thuet se personi i parë që ungrit ishte Ebu Bekri. Së mujti, mo Ebu Bekri, sa i but ka qenë Ebu Bekri. Omeri, a petë thot njeris, Omeri ka qenë pak ma jashmër. Po dhe Omeri së mujti me e mbyt. Njëri në sejtë, qysh me godit me shpat. Pas ta i thot i dërguar Allah së asem, tha, cilin nga ju ngritet për të avrar këtë njeri, Aliu, tha, i treti kë. Tha, unë, profeti, i tha, ti e për të nëse arrin të kapësh. Ti e për të nëse arrin të kapësh. Aliu radiallahu shkojt e vendi, por nuk e gjeti atë. Pas ta i tha, a e vrove, a i tha, nuk e di se në gjvend ka shkuar. Iku. Pejgamberi sasam i tha, ky është kundështari i parë që del nga umeti im, nëse do ta kishte vrar, do ta kishte vrar, ose nëse do të vritej, atër nuk do të kundërshtoheshin, po qofte dhe dy veta nga umeti im. Fitnet në vaja. Kushdo që jeton pas dhikës time, ka me po fitnet në vaja, ka thonë Muhammedi a.s. Cëli ka qenë i loqi, i loqi ka qenë mu kopë në synetin e pejgamberit a.s.
edhe në synetin e Hulefaj Rashidinve. O të regu smundja, por se o të regu edhe ilaci. Pastaj thot kjo hadith të regon filimin dhe zanafilën e fitneve. Hadith të njajshëm e kemi spjeguar javën e kaluar hadithin e Omerit. Dera, a ka mu thy? Qa ka mu bo me derën? Ka mu thy, dera. Si kur mos t'ishte thyër, pas thyërës realisht, derin kone Omerit s'ka me pas fitne. Mirë po, kur vdes Omeri, që kjo dera është Omeri, pas taj kanë me kris fitnet. Edhe kanë kris fitnet e mdhaja, të grupeve të ndryshme. Thot, nëse Omeri do të vdiste po vrar, fitnet do të fillonin, pas taj do të pushonin, dhe dera atyre do të mbyllej. Dërsa fundi fitneve është përmendur, thot në verzionën e hadithit e Enesit, rastin e njeriu që pejgamberi sa sa më kërkoj të vritej, dhe thot nëse do të kishte e vrar, ose nëse do të vritej atëher, nuk do të kundërshtoheshin as dy veta nga ymeti jam. 5 veta janë, 3 menime. 10 veta, 7 menime. As njëri me tjetrin së mbon, ma keqa kur hinë fitnja, edhe në mes ehli sunetit, kjo është ma rond. Se mes grupeve që janë të devjuara, nuk o problematike kjo. Se bon këtë bashkë ehli sunetit i luftojnë. Ama kur ti në mranda, ehli sunetit, kjo është rrezikshme. Zdin pastaj qysh. Pohimi i kësaj është për cilë një hadith tjetër se sakt ku thuë se të gjitha fitnet janë përgaditur apo para pregaditje para dëgjallit. Dhe një musliman vlazni, nëse i te i kalon qëto fitnet, nuk bjen fitne, dije që me lena Allah të zëvëgjel, kam u shpëtu dhe prej dëgjallit. Oshtë normali na e kemi trajtuat pytin që ja bonu zësamet. Qysh më rëkhavar e gjithë muslimanet me pasu dëgjallin? Qysh me pasu dëgjallin, subhanallah? E pasonë vloj e më kjafirin? Qysh bre me pasu? Pas e din që është kjafira? E pasonë vloj, për deri sa sot del një njëri i panjohur në internet, thret në luft, në gjihad gjithë përfshirës, i bën video të si me qenë në Hollywood, dhe njerëzit mashtruan për i këti hiq pa e njoft, jenë me ndjelet, o vlo, për njëherë me ndjelet. Vështë të qëteti islam, gjihadi, u krypuna, edhe kur të ishe njerëzit, bin prej. E normalisht, fitnja ma madhë është dëgjalli. Qaj dëgjalli, ka me thonë njerë jam i dërgum, pas të në fund ka me thonë zot, ka me lena allot, ka me pas mrekullinat ndryshme. Ka me urnu qilin, me roqë i bjergj. O, njeri madhke. Edhe ma shtrohën njerëzit. Dhe të tilot kanë mu ma shtru. Pas të e thot, u përmend dëgjallin, në prezencë profetit a.s. Unë i friksohëm, thot, fitnesën do njerit për jush, më shumë se fitnes dëgjallit. Ai që do të shpëtoj, që sa mirë, thot. Ai që do të shpëtoj, thot, prej fitneve që vinë para ti, ka me shpëtu edhe prej dëgjallit. Se fitne që vinë, këtë jenë fitne që do. Fitne që vinë, nëse je i shpëtuar e te i kalon me menheq të drejt, ti me lena Allah ta zëvëgjel, kur kapësh pas ulemave të drejt, ki me shpëtu. Ki me shpëtu me lena Allah. Sepse, para pregaditje ke pasti. Thot, gjdo fitne që është shfaqur, qysh është kryuar bota e vogël apo e madhe qofta jo, është shfaqur për ta paraprir fitnën e dëgjallit. Kjo të regon se fitnet do të kapen njëra pas tjetërës, deri sa në fond do të del dëgjallit. Vendi nga e në shfaqur fitnet gjatë periudës ndritur islame është lindja. Më konkretisht, Iraku. Iraku është vendi trazirave, vlazni. Vendi fitneve është Iraku. Qatë i ki shijat, qatë i ki khawarijet, qatë i ki kred grupet, fitnet, më të mdoja, në met i ki në Irak. Pa do të thot që ati nuk ka ulema? Po, ka ulema, popull mund tjeti mirë. Mirë, po fitnet që aty kanë me dalë. Se ka bo me dorë pejgamberi a.s. Pasta i thot, imam Buhariu për cilë nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu se ka thënë, pejgamberi a.s. ungrit për të na ligjëruar dhe bëri me shenë në drejtim të shtëpisë së Aishës. Dhe tha, këte i vinë fitnet, këte tha trier, andej nga shfaqen brirët e shejtanit. Qësha kanë bo shijat? Pejgamberi a.s. ka qenë, duke nejtë, edhe ka bo në drejtim shpis Aishës. Ka thënë që këni vinë fitnet.
Shiat Rafidi kanë thonë, a pëshe, pejgamberi sa sa po thot prej oshës kanë vendosur fitnet. Se realisht, realisht kanë ndodhur një fitnë mes Aishës dhe Aliut. Apo? E për atë arsye këta e kanë keç komentu hadithin. Vllot, ti mundesh me thonë çështot. Kjo mundet me dalë edhe në Prishtinë, po mundet me dalë edhe në Beograd të jenë altë. Po mundet me dalë edhe qëtë të fotoagroni. A te kapët e fotoagroni ti kapët, më shkot në Prishtinë atje. A pe kuptan e logikën. Ama njerëzit që i kundështen hadithet, që nuk i marin hadithet, gjitha hadithet, mirë ka thonë në drejtim të Aishës. A ka po me dorë, pejgamberi sa sa. E hadithit tjetër e përmendi rokun. Tjerë, që kanë thonë, për më në akuzuneve, bidat gjitë, që kanë thonë, kjo është fitnja Muhammed ibn Abdul Wahabit, ju vahabit, që ka po pejgamberi sa sa për vahabit. Më thonë, i kanë komentu si pas qefeve të tyre. Rallish nuk është ashtët. Oshtë për qëllën Iraku. Dhe tani du t'i transmitojmë hadithet që ka të bëj me Irakun, dhe nuk ka të bëj me vendet e tjera. Ahmedin Musnedin e ti për cjell me senet të sakt, nga Ebu Musa el Eshari, radiallahu cili ka thënë, i dërguar Allahu s.a.s. tregon të parandodhi se kiametit ka me ndodhë el hergj. Qëka është hergj? E ka në thonë, gënjeshtrat edhe vrasjet. Ka me posë gënjeshtrat mdoja, po dhe vrasjet mdoja. Thot, ata e pytëm, më shumë se na që ka po vritëm i tani, i thënë pejgamberit sa sëmë sahabet. Thot, nuk është se ju do të vrisni jo besimtarët, po do të vriteni në mesin e jush, në mezveti kini më vra. Pishojmë në lojmet, përsa në të kota vritëm. Thot, qëfar, deri sa buri të vras komshiun e ti, thot. Pastaj, thot, vloj gjagjon, apo djolin e gjagjojt, ata thonë, subhanallah, a s'kan me post tru në koka, s'kan mujt me paramenu sahabet, me vro vlojnë e vetë, me vro gjagjojnë e vetë, komshin e vetë, s'kan mujt me paramenu, a kan me post në të ko tru ata që i bëjnë këto gjyre? Thot, a i tha, jo, logika e njëzët asaj kohë do t'hiqet, deri sa ndo njëri për e tyre do t'mendoj sa është duke bërë diqka të sakt, por në fakt nuk është duke bërë diqka të sakt. Kjo është krim. Po ashtu nga Abdullah ibn Omiri, transmeton e kam partë të dërgojnë, sa salam, nese kjo është qështja e lindjet që e sharua, ndërsa imam dhe e bju për qështje në komentimit për të shijave ka thonë, nuk ka ilaq për smundin në rafidive, dhe thotë shiizmi dhe gënjeshtra janë dy binjakët këtë fusnota e qështjes së shijave. Sprova më e madhe e umetit Muhammedan do tjetë fitnja irakiane. Veqëria e saj është se ajo e pranon vazhdimisht rebelimin dhe kalimin e saj në vendet të tjera. Do më thonë, lindë në Irak, zoshtë e fitnës lindin në Irak, pas të i shpërdojnë nga Iraku në vendet e tjera. Si që po shihet. Shekhul Islam Ibn Tejmije e ka thonë, gjdoherë një histori vlazni, kur e më paracitur shijat me një onë, për një herë në kundërshtim të shijave nonën tjetër në paracitë Khawarijt. Kërën paracit Khawarijt, zhdoherin paracit Shijat. Qëto i kemi në Irak? Qëto i kemi në Irak? Thot qëfar? Abdullah ibn Omiri me senet të sakt, thot se pejgamberi sa sam ka thënë, o zotin, na beko Mekën ton, na beko, thot, Medinën ton, o zot, thot, na beko Shamin ton, na beko në Sajn dhe Mudin ton, thot, dhe pasta një bur i pranishëm, tha, oj, dërguar e Allahot, edhe i rokun ton. Kretë thaj, nabekon, po, edhe i rokun ton, profeti a ktheu shpinën. Si kthej përgjegje, tri herë ja përmendi, që hadithi që komenton hadithin. A, së tha të fotoagroni, po tha, një rak tha. Hadithi e komenton hadithin. Qëfar tha, atje thot do të ndodhin trënditjet, edhe fitnet, dhe tha atje shfaqet gëbriri shejtanit. Aty dolin fitnet. Si që shkanë thonu lemoja, smundjet në gjitësje, smundjet e flicioneve, dolin burimin e kanë në kinë. Kanë thonu lemoja.
me Covid dhe me gjitha senet i ki, në pikinës i ki. Edhe pas te përhapet, mesin në glob. Thot, kësisoj, thot, edhe sprova pakryje që ndodhin në Algjeri dhe në çdo lloj fitne tjetër që karakterizohet nga tekfiri dhe revolucionet dhe si pasoj shfaqen shpërtimet dhe vrasjet. Të gjitha kanë burimin, zana fillën e kanë tek fitnja e Irakut deri në kiamet. Prandaj ki kujdes të Sheh Meshuri. Të mendosh se fitnet e Hawarijve janë fitnet që kanë kaluar dhe kanë përfunduar sot vërtet. Këta janë ujqit e fjetur. Goditën, flasin ulemaja, nalën. Pas një periudhe ngritën. Goditën, binte poshtë, tash kanë fillu pak. Ja ka njës do video dësene, kada ka dole. Godosin, hoxallar, djetar, cen, nalën. Prap, deri në dëgjall. Deri në dëgjall kimi pa këta njerës. Nuk nalën. Por atë arsye dhe paralemrimi du tjetë i fuqishëm deri në ditën e. Jo, Allah, folë unë njëherë. Hajtë, u krypuna, njëherë ku në folë, para 10 vjetë e ke folë. Edhe lekret më s'fol atëre. Po bin fitne vllaznia. Po bin fitne vllaznia. Ti qesin aty x-at në për video, ti qesin flakat, ku e dion e qafir kët, qafir kët, kët, qafira. Pastaj thot, qfar? Jo, thot. Ato kanë për të ekzistuar deri në ditën e kiametit. Thot, prej gjërave që pa tjetër du të sharëmër se pejgamberi sa sam, kur i ka përmendur fitnë që fillimin do të aken nga Iraku, e ka bërë për të tërhequr vrejtjen e tyre. Thot, në mënyrë që të bëjnë përgaditjet për të përballur dhe jo për të sharë Iraku në të gjitha aspektet. Jo për të sharë, po me di që pe aty dalin fitnët. A ka njerës të mirë? Ka, nuk i shojmë si popull, por se fitnët dalin prej Irakut. As një musliman nuk lejohet mi ofendu dietarët e Irakut. Ta shikimi përfaqësuesit e fitneve, sa bukur i sharon, pejgamberi alayhisalatu wassalam, tre lloje njerëzish. Kush janë këta tre lloje njerëzish? Hudhejfi radhiyallahu anhu ka thënë, fitnet i përfaqësojnë tri kategoritë njerëzve, vllazni. Kategoria e parë është i zgjuari dhe mendjen prekti. Qysh më rëdhe i zgjuar dhe mendjen prekti dhe fitne gjinë është ta? Po. I zgjuari mendjen prekti. Kjo është kategoria por e fitne gjive. I cili saher që shetë diqka që nëzjerë krye e shtyp me shpatën e ti. Thot, predikuesi i cili fton në këto qështje dhe njëriu me pozit. Tri grupe. Që ne dirën që të? Edhe njëherë. I zgjuar dhe mendje prekti është i pari, i dyti ai që thirr dhe i treti njeriu me pozit. Qëta të tret, jenë pjesë e tri grupeve të fitness. Qëka bëjnë ta, si bëjnë ta, ta shdo t'i komentem. Pasta i thot, sa i përket mendje prektit, atë duhet t'a vësh poshtë, ndërsa dy të tjeret kërkoj dhe nëzirur atë që mbojnë. Mirë. Sa i përket të zgjuar dhe mendje prektit, i cili saher shëjt diqka, që nxjerr krye shtyp me shpatën e tij, ky është elementi më i rëndësishëm këto fitne që merr dhe derdh gjakun e muslimanëve. Më thon, këta janë personat që vrasin musliman. Për këtë kategori na ka treguar Ibn Athiri në librin e tij Al-Nihaya, duke thënë ai është njeriu i zgjuar dhe i prekt ndaj çdo gjëje. Sot njerëzit atë e quajnë i mençuri. Një njëri i tjilë ngritë dhe nëzjerë shpatën kundër vlajtë të ti dhe i thot kam për të të vrarë dhe pas kësaj me dhjetra mira shpirtra vdesin. Thot dhe më pas të thot, ja që gabuam, nuk i peshuam dhe nuk i logaritëm mirë gjërat. Po dhe myti ti një milet të tërë e mase më fund të thuj vëlla si peshum gjërat. Menduam se shtetet e mdha do t'jenë në krahun tonë, por pas ta e kuptuam dhe në u bëhe qartë se nuk kishim kurjo po mirë dhe po në fillim rë ju tham na. Jo, Allah, pe bëjmë shtetin islam. Ku shomër kundë shtetin islam? Qëtë derset, që këtë daveti, për çka është? Për me sensibilizu popullin me dasht, fejnë Allah të zëvëgjel. Dhe kur duhet fejnë Allah të zëvëgjel, vetë vetë ju vjenë. Rjedh e popullin të është shteti. Ski qka lodhë është ti, për atë punë, heq? Edhe me ligjit demokratike, ligjit akon popullit, të thejnë. Popullit si të dënë shëriatin, vjenë shëriatin.
me ligjet e demokratike. E tash çështja, çka? Hajde pëbëjmë një grup, pëbëjmë pëshpallim shtetin islam, këtë dynja e në komë kunder jush, e çka u bënë? Po në fillim të thamë që kërkus të diman. Qa pëtëm në bu? Atër vrit musliman. Pastaj dhe qëfar, analizojnë të gjitha fitnë që kanë ndodhur për rrëth nesh, dhe do të shohë se kjo kategori është e pranishme në fitnë të Algjeris, po ashtu të fitnë të Irakut edhe fitnë të Egjiptit që kanë qenë në kohën e fundit, që gjatë asaj kohë ka shkruajtur Shehu Librin. Predikuesi tash i dytë është, predikuesi cili i fton këto fitnë, edhe kjo është i rrezikshëm, se ky u azbukuron fitnët. A i vret, ndërsa ky del në për media, bën ligjërime edhe u azbukuron njerëzve, kryengritjet, revolucionin, do më thonë, atë pseudo-gjihadin, luftën e tyre, u azbukuron, u amshtjel njerëzve, që njerëzit mi tërhek ma ato videot e tyre. Edhe është normalet i kur del për shamull ma ato efekte të ndryshme, një iri 5-16 vjetë ku t'ishe ato efekte, kjo zemër. Një moshuar që i ka 30-40 vjetë, kur t'ishe ato, njerë frumzuhet pak. Po mas e e nol me një gjë e nol, jo, këta se sështë në regull kjo, qka o të bo? Po me një onë që t'i shetoni, valla mirja kanë bo. Po nuk është kjo me nëheqë, se lefi. Kështu s'ka bo pejgamberi alayhisalam. Po a pëshini qësh po bojnë ato ndajnë? Mirë, ata bojnë, për nësë bojnë. Na i kemi parimet tona, regullat tona, na i kemi. Ata po në dhunojnë? Ata qomi dhe na t'i dhunojnë. A do t'mi dhunua? Shka në shtë dhullo. Ata neve po në masakrojnë fmi tonë? Na, mi shku mi opri, mi prej fmi të mushrekve? Se bojmë na ato, vlo. Na nuk e bojmë. Na i kemi regullat tona, islamike. Pastaj dhe qëfar, sa të shumë t'janë këta predikues, dhe sa të qudit që mështë zbukurimi i fjalëve të tyre, si bdo mështë të kur i shëqrejnë me pamja dhe me gjëra që nëzisin, sa dhe gurin e bëjnë me full. Vëllaj po, po thomë kushtimisht. Aq bukur, aq tërhet se e bëjnë, birë njerin fitne, për njerë. Për atë arsye i themi në vlaznive, për të vlaznive, që na vinë ligjerata se një themi, o vlazni, mos i këqyrni ato video, o vlazni, mos i shëqroni ata njerës, se binin fitne. Ja, unë e di vëllas me silit. O vlajem, ka pas alima, njerës të mdhaj kanë ronë fitne. Kanë ronë. E ti mu po më thush, kreta të i Franca, i ki kreta ta qërë me kësi bindje, dhe, se me që pikëqyri, që ka po bëjnë? Po pikëqyri, pikëqyri, po një ditë bishë. Se, një gabim mund me gjithë, mund është me gjithë selefijut, pasusit sënitit një gabim. Dhe ata në qëtë gabim kopën, edhe ty pas të i të futë dushime, edhe largohësh. Ata ka dhënë allozëve gjelë metodologjinë e saktë. Qëndro fuqishëm në to, edhe mos lëkundë. Sepse mundet me ta marë. A vëtan mundet me ta marë. Ta merë pas të i mo, që me bu? Pas të i thotë, ma djeve ata që s'ka zemër e bëjnë të qaj për ata që shetë. Këto gjere janë të studiuara mirë nga inxinjerët e medjave. Sahi? Që që bukur i bëjnë në për media, i nëzisin muslimanët për me ronë fitne, që ti se mërë në sheqë. Shë Abdullah dhe Melalban, një për Shekha Albanit, të thejke, është strategjie kufarve që kritë rinin e botës me mledhë prej Evropës. Sa ta të bu da vetë në Evropë me të madhe rinia. Mi mledhë krejt, mi qume një vend. Edhe mi vro. A i qunë? I qunë. Në Siri i qunë. Një në fillim e lenë. As ligje nuk bënë, as sene kur gjo. Shkojshin. Shkojshin në përmjet shteteve muslimane shkojshin. Shkojshin në Siri. Edhe u mush. Miru mush. Deri në të pikën apo në të numërin që qafirat deshtën, hajde tash pjuhim. Edhe i bo në rafsh. Kush ka mu përgjesh për atë gjakt muslimanve, për atë rini? Kush ka mu përgjesh, Allo? Ti që ke dole atje me thirë? E ta shka u bo? Kuma ishtet? E ata musliman shka u bo? E ajo gru që ju vdiq buri shka u bo? Po jo, gjihad në kemi bo. Allo, nuk kemi kunder gjihadi, se më konë kunder gjihad del për fjes njëri jo. Po jonë këtë mënyrë, subhanallah, se i mytën muslimant e ri
që pritët Daviti për tyre me të madhe, i riu bën davet, o vlo jem, plakis të bën davet, po thejmi në pas asaj që pëshojim, i riu në të neon të futët dhe bën davet. E qka i bënën? I mludën për këtë Evropës, fmit ton, dhe i qunë atje, dhe atje i pushkatuan, i vrajten si qenin rushku. Pastaj thot, ky predikus, thot, u avjedh njerëzve zemrat, edhe mendjen, bile, subhanallah, subhanallah, njoni që bëjke thire në Siri, apo nuk e di në cëllën vend, bëjke thire për me shku në Siri, kur i ka shku djali vetë. E ka thirë policini, ka thonë djali o nisë me shku, nëllë. Po, a pithu gjatë ko? Pse s'pelosh djalin tëndë? Pse po bashkëpunën me tagutin tash, mi thonë nëllë, djalin të mos me qu në gjihad? Nuk o ke drejtësi. Kënë nuk o drejtësi kështo. Tjertë s'po më interesa mu për tjertë, apo? Ndërsa për djalin të? Pastaj thot, ndërsa zotriu dhe në transmitim tjetër njëriu me pozit, është ai që gëzon autoritet në shëshi. Kjo e treta ke. Mendim prej këti i pari është, ai që i vrat njerëzit tamam, i dyti që ja zbukuron, dhe i triti që ka pozit në shëqëri. Tho, qëfar ai gëzon emër njëhet për dijen, sinceritetin, bajten, amanetit dhe ndikimit që ka tek njerëzit. Hudhefe ka thënë, saj përket mendjen prektit, atë duhet të vësh poshtë. Do më thënë, të hedhësh me fityr për toke, si që pohot një verzion tjetër. Ndërsa, o Robert Allot, a nuk ju kanë mashtruar mediat me 10 herë, a nuk ka thënë pejgamberi a.s. që besimtari nuk pizkohet 2 herë për vloje. Të njëjtën fitne para 10 vjetë prapi njëjti në qatë fitne po bjerë. Po nuk pizkohet për besimtari 2 herë me një vend? Po arrojën fitne, a kuptove që fitne ke? Pse bre prapo bjerë në fitne? Thotë pejgamberi a.s. besimtari nuk pizkohet 2 herë nga një tavrim e gjarprit dhe akrepit. Hajde rol një herë, nuk e diti. Pa imsove tash, pse po bjenë prapë. Në transmitimin e Ebu Nuaimit, thot, a nuk keni dëgjuar në media gjëra që i dini shumë mirë, se janë gënjeshtra, shpifje dhe gjëra, e din që nuk është hak, e din që është rën, e din që është gënjeshtër, nëse e vërteta o bëhet e qartë, më vonë, pasi çdo gjë ka mbaruar, a nuk duhet të bëni kujdes, edhe të mos mashtroni pas aparencës. Dhe thot në transmitimin e Ebu Nuaimit në El Hilje, sa o përket këtyre të dyve duhet i lishoni për tokë me ftyrat e tyre, këta të dy që u përmendin janë i zgjuari dhe ligjëruesi që fton në këto fitne, ky ligjëruesi cili ishte vegël mediatike dhe njëri prej përfaqësuesve në përhapjen e fitnes, pasi të sqarojnë fitnet dhe të bëhen të qarta, nëse do të kishte qoftë edhe pak turp, nuk kishte me dalë më para njerëzve, po s'kan turp. Ke bo thirje, haptazi ke po thirje, o, më zdil më në medje, më zdil, më zbohor. Ose njëherë dil, e pasta jo akuzo. Ja, ja, qëndro. Jo, vëllo, njëherë dil në për ligjëratat e tu aty, bon thirje, hiq pakaror, e pasta i kur shtetit të arrastën, apë ku e dione, ndrejfet fat pasta i. Yes, nuk është kjo, nuk e kjo në regullë shto. Thuje qoftë para, qoftë pas nëse e ki bindje. Edhe mos ndrysho menheq. Mos ndrysho menheq, se tjertë i ke morë në qafë. I ke morë në qafë, familje i ke shkatru. Pastaj thot, këta të dy konsideronë projektuës të fitneve dhe poshtë këmbëve të tyre zhvillohen fitnet, ata din rrëth fitneve atë që njerëzit nuk e din. Ata kanë informacion për disa gjëra që nëse do t'i dini njerëzit e thjesht nuk do t'i hiqinin, nuk do t'i ndiqnin dhe nuk do t'i përgjigjeshin, dërsa loj i tret zotria konsiderohet i mirë, atë e mashtron aparanca e qështjeve. Oshtë i sinqirt, oshtë i mirë, po i mashtrohet për këtyve dy grupeve njerëzish. I pari me ndjen prejkti dhe i zgjuari dhe i dyti aj që bën thirje. Nga 72, i treti mashtrohet, bjen prej e këtyre dy grupeve, dhe thot ndërsa fitnet e kërkojnë dhe e shtynë të mendojnë derisa të shfaqet e ka i diçka prej dashuris ndaj të vërtetës. Apo në këtë mënyrë kjo fitne ka për ta shfaqur fshekcin dhe realitetin e ti, mirë po mos haroni vlazni, çdoherë fitnet i nxjerrin të vërtetën. Çdoherë fitnet kur një njeri është
munu me fshif vetë vetën, kur ndodh një fitme, ja qëtë ato që ka e konë zemër. Ja qëtë ato që ka e konë zemër. Sa i munuot më konë gjithë herë, i matën, mës me folë, ato që ka e konë zemër, bindje. Ndodh një fitme, e shfaq ato. E shfaq dhe ti e mërë vesh kush është pastaj. Sëpse nuk e mërë vesh pa fitme. Kur mjedisi fitmeve dhe inkubatori i tyre. Thot nëse marim një monster pe fitness, thot nëse marim një monster pe fitness dhe egzaminojmë mjedisin, ku ajo jeton, kulshon vezët, edhe thot rritet, thot apo mënyrën se si zhvillojnë ndezët e saj, do të mësojmë se fitness zhvillojnë në një mjedis, thot i cili është sharuar në formë të përgjithshme me dy librat e sakt. Thot pejgamberi alesatu selam, koha ka për të afruar. Koha ka për të afruar shpejt. Dia ka për të rëmbyer. Thot fitnet kanë më shfaq. Thot kopracia ka me qenë prezente. Dhe hergji për dini, vrasja që tham, dhe ka për të shtuar. Ata pyetën qëfar është hergji, a i tha vrasja. Në zhvillimin e këti adithi, gjemë se tekstet pojnë duke të reguar për inkubatorin e fitneve dhe ku zhvillon desit e saj dhe këto fitne zhvillon dhe forcohen. Së pari, kur ndodhin këto gjatë grindjeve dhe përqarjeve? Mani në mend një sen. Me një vend, ku ka siguri, ku ka pache, nuk ka vend për trazira. Si të ka përqarje, për njerë dalin. Për njerë dalin fitnet, për njerë dalin grupet e ndryshme dhe bëjnë trazira në mesin e muslimanve. Thot fjale pejgamberit alesasem, koha ka për të afruar, është pohim i qartë për largimin e begatis, bereqetit, hiqet bereqeti. Ndërko që begatia dhe fitnja në dy gjëra të kundërta. Thot nëse nuk vjen fitnja, atëherë thot vinë pararendësit e saj, ndërsa dritë hijet e fitnës fillojnë të zhvillohen. I dërguar alesasem ka thënë, nuk do të ndodhë kiameti, deri sa viti ka me qenë si një muaj. Një muaj si një javë, një javë si një ditë, aqë shpitë për shkojnë ditët njëri së për mërë veshë. Sa sabaj veshë, akshomi për njerë për vjenë. Pastaj thot dhe ditët e jetë sa një orë, në kohën e fundit viti i kënsi të ishte muaj i largohë si shtamë, dhe thot pejgamberi a.s. bereqeti gjendët të gjemati. Bereqeti gjendët të gjemati. Si që ka thëmë pegame sa samë, bereqeti gjendën të tri gjëra dhe përmendim e styre gjematin, begatia ndodhet në bashkimin e fjales, gjendët aty ku njerëzit mblidhen rrëth të parëve të tyre që i drejtojnë, të cilit janë dietare dhe sunduesit dhe nuk përqahen. Pse përthot sunduesit? Sunduesit, lazni, edhe pse mundën me qenë zulumqar, edhe pse mundën me qenë të këqi, gjithat zezat mundën mi pasë. Po, kur ka sundues legjitim, kur ka hierarki, ka një loj sigurie. Apo, kuptani? Ka një loj sigurie. Nuk bëhet, nuk shkon një riu, se kur s'ka siguri, kur s'ka një hierarki, atër zdin sa përshkon të shona, një riu e vret, një riu një gjvesh del që atë e vret. Me gjithat këqijet e një hierarkie, është ma e mirë se sa mu konë këtë trazira. Po ti mundo që edhe hierarkin, edhe popullin me ndryshu me metodat të mira, duke i korrigju, duke i bot davet njerëzve, duke i shku, duke i shkru, duke i këshilu, pushtetartë fshektas mi këshilu më përgjithsi, atërë lozë vë gjelë e qënë njerëzit e mirë që u dheqen popullin. Inna Allah la ju gajru ma bi kaumin, hatta ju gajru ma bi anfusim. Allah zë vëgjën nuk e ndryshon gjendën e populli, deri sa ta ndryshon i vetën e juj. Ne i bëm disa prisa zulumqar, mbi popullin zulumqar. Popullin vetë zulumqar, Allah ja u qënë për mi popullin. Qështu disa të hershmet kanë thonë që ti thot, a nuk pedin që fa drejtësie ka pas pejgamberi alesatu selam. Thot, a s'pedin që fa drejtësie ka pas pejgamberi alesatu selam. Qërë hitësie të bëku shumë, prisit e thot. Po, a i prisi, ka qenë Muhammed e sësam, po gjemat, kone ka pasë? E Bubekrën dhe Omirin, tja je sigur e Bubekrën dhe Omirin, si e, hecë. A, për kuptan e logikën. Ti po lypë të drejtë si Muhammed e sësam një pushtetor, ndërsta vetë, a je si e Bubekrën dhe Omirin? Si e, atërë, është normali që Allah zë gjatë ta qënë një
pushtetar dhunues, ta qënë që të vjedhë, që të... Thot pushtetari po më vjedhë, po ti e tu e vjedhë rrymën o vla. Ti pi vjedhë rrymën. E qysh po pret ti më zbët vjedhë a i ty. Ti spep zekatin. Normali që pushtetari ty ka me të vjedhë. Mos e këshur pushtetari, në qyre vetë vetën njerë. Se ndryshimi vjen nga familia jonë. Jo po këtë po vjedhën edhe unë po vjedhën. E po mira, të rëvashdo. E qysh me ndryshu? Jo po me një lule nuk qelë pranë vjera, po fillon me një lule. Me një lule nuk qelë pranë vjera, thëjnë. A ki po fjallë të shqiptarve, po këthënja ju, po thotë edhe me një lule fillon pranë vjera. Një, dy, tre, katër, ku ta she? Mushët krejë. E qështu? E bënë ti i pari. Pastaj thotë, në një thënje autentike të Hudhejfës, radhiyallahu anhu, kur të regon për fitnet e mëdha që do të ndodhe në metë, ka thënë, e para fitne është vrasja e Uthmanit, e fundja është Dejjali, ndërko që vrasja e Uthmanit që paraprir nga qka? Nga kundërshtimet. Shka fillun, që shfilloj fitnja e vrasjes Uthmanit? Tha i ka punësu njerëzit e vetë. Apo e akuzun me plot gjëra tjera, dhe normalisht akuzat, se vrasjes i paraprin akuza. Akuza, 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 bëhet tereni, për shtatë që më pas e vjen vrasja. Në hadithin e Irbabi Vënsarjes, radhiyallahu, thuhet se i dërguar e Allahu s.a.s.m. ka thënë, ai që do të jetoj prej jush ka për të parë kundërshtime të shumta. I dërguar e Allahu s.a.s.m. kur përmendi smundjen, përmendi edhe ilaçen, ai që do të jetoj prej jush ka për të parë kundërshtime të shumta, ndërsa ilaçi është, thot prandaj ka puni pas sunetit tim dhe sunetit e halifeve të drejtë. Dhe thot qëfar, thot të udzuar që vinë pas me, pas taj thot kapuni me dhëmbal. Me qëto? Qëto e në dhëmbalat? Jo me dhëmë të pare. Me këto? A kemi kap sunetin me dhëma? Jo. Kjo është metaforikisht. Dhe me thonë është që mu kap fuqishëm. Se nëse dënë mu kap, kur dënë me kap diqka, nëse e kap me këto dhëmë, e kap ma fuqishëm. Këto të thehen nëse e kap me këto të parat. Po me dhëmbalat thot kapu pas sunetit. Kur ne i thëmë që hadithi ka thonë kështu, dhe unë nuk është që e du në atë prisë, po hadithi po më thotë mu kështu. Unë po e pasoj Muhammedin e zëtësëm, jo prisin, që se kom gale për prisin, e që. Po hadithi më thotë kështu, ndalëna. Ndalëna. Një vjetë e gjysë, apo tri vjetë asa, që e me shurin që e ka shkuj qëtë liber, vetë shteti nuk e ka leju me majtë ligjerata. Asë ka bo grupë, asë ka thirën revolucionë. Asë ka dollë në për media, me shajtë bërsin islamet, tati veni, apo, epse më bërsin islamet atje në Jordan e kanë kapë sufit, po s'ka dollë haptazi, ka bo sabër. Derin sa më fund e ka pas një takim me një ministrë shtetit, edhe i ka kalëzu. Që kjo daveti jam? Nëse dollë me mlonë mirë, s'dollë me mlonë, ti shtetë, jë mu unë me zorë së në shtyna. Ka vazhdu e ka nënë që tash nëmin e gjematit e ka në gjami, që pa jepë. Të njëjtë nxoj ma mukbili e ka bo në Njemen. I kanë shku që shtut të lifar Cipiripa, i kanë shku aty pushtetarit të i full kunder i ma mukbili kështu, edhe i ka ardhë prej shtetit, i ka thonë, o ti shekh, ka thonë pris, i ka thonë që ti nuk lejot me majtë ligjerata, së mush me majtë. A ka thonë prisë që shfar menquria, ka thonë prisja në regullë, nëse ka thonë unë e lo dhe shtetin ta, nëse thotaj, s'ka problem. Se s'u në shty në vla, më su boti i fuqishim kur s'ki fuqi. Ja dërgojnë fjallin e ima mobilit, thot letë vazhdan, një qërata, menquria. A po këptan, jo, kjo bashkëpuntori i tagutit, për një relidhë. I dërgojnë dhe sësem, kur përmendi së mundin të thamë, edhe qështin e ilaqet, thot kapuni pas tyre, kapuni pas këtyre të dyave, sepse ato e një e vetme, kur forca materiale dhe morale shpërndohet në mëmet si shpëndodh, sot atër ndarjet që ndodhin, nuk do të jenë vetëm midis djetarve dhe pushtetarë, por për kundra zi ndarjet do të ndodhin midis të gjitha shtresave dhe lindit fitnet dhe fesatet. Pejgamberi a.s. thot në ka urdhrua që në kohët fitnesh për këtë vuri theksin dukshëm, të mos tentojmë të amarin tjerve pushtetin që e kanë, me zorë. Thot qëfar, kush do që prej jush që jeton, që do të jetoj, do të shosh shumë mos marveshje, prandaj përmbajnë i sinetit tem,
synetin e prisave të djertë të drejtë që do vinë pas me, kapuni pas saj me dhëmboll, sa e sa sprova na kanë rënë për shkak të shkeljes së urdhrit të pejgamberit alayhi salatu wassalam, ndërsa Muhamedi alayhi salam ka thënë dëgjoni dhe bindjuni, edhe nëse mbi ju caktohet një sundues, një rob nga Abisinia, koka e të cilit është si rushi i thot, kur po themi bindjuni në këta pushtetarë të saqen që disa jënë musliman dhe disa nuk jënë musliman, apo nuk po themi që ti këtu syni bindesh prisit në çështje fetare. Çka kemi bënë ti prit çështje? Avios Osmani dhe Albin Kurti kanë të kallëzuar disa rekate mi fala? S'ki çka më bën ti në çështje fetare? Bindesh çështjet e rregullave përgjithësme civile, apo kupton këto? Që mos më shkaktu trazira sane. Çështjet fetare diçka tjetër, bindesh te ulemaja. Domthon kjo është çështja e kësaj deri në takimin e radhës. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu ju shpërbleft. Thank you.